Afazia është një nga manifestimet më të rënda të sëmundjeve cerebrale. Neurologu Erjon Duçi në Spitalin Hygeja shpjegon se kemi të bëjmë me çrregullim të funksionit gjuhësor të njeriut, që ka të bëjmë me aftësinë për të shprehur apo për të kuptuar. Gjuha realizohet është funksion mjaft kompleks që realizohet nga një seri qendrash të turit të cilat ndërveprojnë njëri tjetrin. Dhe prekje të ndryshme të këtij rrjeti mund të manifestojnë forma të ndryshme të afazisë. Për shumë në disa raste, pacienti mund të humbas rrjedhshmërinë e të folurit, bëhet i ngadalt, nuk arrin të gjej fjalët e duhura, nuk arrin të lidh fjalët me njëra tjetrën. Në raste të tjera, pacienti duket sikur flet, sikur është në gjendje të flasë në mënyrë të rrjedhshme, por fjalët thjesht nuk kanë më kuptim. Afazia shfaqet tek pacientët që pësojnë goditje truri apo infeksione të sistemit nervor qendror, sëmundje tumorale apo ato që vuajnë nga krizat epileptike. Shpeshherë shfaqet në mënyrë të menjëhershme tek një pacient që pson një goditje trurit, siç mund të jetë një ishemi cerebrale apo një sëmundje tjetër cerebrovaskulare. Gjithashtu sëmundje tjera siç janë infeksionet e sistemit nervor qendror, sëmundjet inflamatore, sëmundjet tumorale, gjithashtu mund të manifestohen me afazi. Në disa raste mund të shfaqet edhe në probleme relativisht zakonshme të njerëzit, siç mund të jenë migrena, forma të caktuara të migrenës, apo disa forma të caktuara të krizave epileptike. Trajtimi i afazisë është mjaft delikat. Fillimisht duhet përcaktuar shkaktari primar i saj. Megjithatë, në një pjesë të rasteve është e mundur lehtësimi i simptomave. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.